shtrihet nën kala dhe një silagja me vjetër e Lezhës. Vetëm 1 kilometra nga qendra e qytetit, por duket sikur ndodhet në zonat më të thella e braktisura. Infrastruktura është problem i madh në lagjen Sheher. Rruga është e dëmtuar plotësisht dhe në kohë me shi bëhet e pakalueshme. Tu shumë probleme, sigur shihet vetë. Këtu se dashkohet thotë, nuk ka ne, nuk parashihet ne problem. Po dimi ta shumë keq. Ujë, domethënë ka s'ka kanal, s'ka është e pakalueshme. Shumë e pakalueshme. Me ndatimin e shtëpive me hapin e kanalëve, kjo shtëpia, kjo rruga bëhet pa panueshme. Disa familje janë të izoluara për shkak të shembjes së rrugës nga rëshqitja e tokës. Kjo situatë ju ka vështirësuar jetën. Kërkojnë ndërhyrje për ndryshimin e këtij realiteti, i cili vjen prej dekadash. Ma në mundësi ju të bëhet atë rrugë që sa është e mundshme, në fondet e bashkisat, qytetit, ku diun. Na kërkojmë, jo asfaltimin, po pakën me na rregullu rrugën. Me bëhet kalushme rrugën. Më këtë rrugë prej këtu më dere atje, kam shpenzu vjetë 400.000 lek. Por investimet e shumë pritura nuk do të vinë as këtë vit. Në buxhetin e bashkisë Lezhë nuk ka asnjë ndërhyrje të planifikuar për lagjen Sheher.